Një informacion nga Komuna e Bujanocit, Komuna e Bujanocit e përfshirë në planin aksional për refugjatët intern të ishë Jugoslavijës. Prezentimi publik i projektin bështetje për këthimin e qëndrueshëm të personave zhvendosur brenda vendën në Kosovë, financuar nga Bashkim Evropian, është mbajtu në vërnjashka banjë ku Bujanoc dhe Tërstenik, qëlimi projektit është që ndimojnë familjet e zhvendosura intern në përpjekjet e tyre për të arritur këthimin e qëndrueshem në Kosovë, kanë thënë kështu organizatorat. Prezentimi publik i projektit në bështetje për këthimin e qëndrueshem të personave zhvendosur brenda vendit në Kosovë, të financuar nga Bashkim Evropian, është mbatur në vërnjëshka banjë Bujanoc dhe Tërstenik. Qëllimi i projektit është që ndihmojnë familjet e zhvendosura intern në përpjekjet e tyre për të arritur kthimin e qëndrueshëm në Kosovë. Kanë thënë kështu organizatorët shkruan Radio Televizion e Vojvodinës, transmeton Preshevakom. Në prezantimin e projektit folëm për fatësuesit e organizatës ASB dhe qeverisë lokale, si dhe qendra për zhvillim barabart rajonal që bashkërisht realizojnë projektin. Personat e zhvendosur brenda vendit dhe të kthyerit u është ofruar informacioni mbi llojet e ndihmës që do të jenë në dispozicion në dy vitet e ardhshme mjaftueshme, ndihmë në formën e një pakete me mobileri dhe pajisje shtëpiake, trajnimin e trime për punë në sektorin e informacionit dhe komunikimit, mbështetje me grante për zhvillimin e ideve të biznesi dhe formë makineris, si dhe pajisjet për fillimin e një biznesi. Aktivitetet e projektit do zhvillohen në 10 komuna lokale në Serbi, në Krushevsk, Kragujevsk, Kraljev, Çaçak, Rashk, Vrnja që ka bajnë Tërstenik, Arangelovac, Vranjë dhe Bujanoc. Ky projekt është pjesë e një programi më gjërë më bështetje bëjes për gjithit që ndrushme për personët e zhvendosur brenda vendit në vlerë për gjithshme prej 5.65 milion euro dhe reintegrimin e të këthyerve.